Ministri i Mbrojtjes së Shqipërisë Piro Vengu, ai i Kroacisë Ivan Anushi dhe homologu i Kosovës Eyüp Maqedonci kanë nënshkruar sot në Tiranë një marrëveshje tripalçe ushtarake, e cila synon të forcojë aftësitë mbrojtëse të tre vendeve të rrisë bashkëpunimin në industrinë e mbrojtjes dhe të përmirësojë ndërveprimin ushtarak përmes edukimit, trajnimeve dhe stërvitjeve të përbashkëta. Ministri i Mbrojtjes së Kosovës Maqedonci tha gjatë konferencës për shtyp se kjo marrëveshje është finalizim i përpjekjes një vjeçare që çoi në prodhimin e një deklarate tripalçe që i jap rrugë bashkëpunimit mes Shqipërisë, Kosovës dhe Kroacisë. Synimi i këtij bashkëpunimi nuk është një kërcënim ndaj askujt, por është një mesazh për të gjithë ata që kërcënojnë sigurinë, paqen dhe stabilitetin në Ballkanin Perëndimor, mes vendeve tona që ndajmë vlerat dhe interesat të përbashkëta. Ne jemi bashkuar për të përballur me çdo kërcënim dhe rrezik që synon destabilizimin e rajonit, tha Maqedonci. Rëndësia e këtij bashkëpunimi shtrihet edhe në rrafshe të tjera, veçanërisht në aspektin e industrisë së mbrojtjes, trajnimit, edukimit të personelit ushtarak, ndërsa adreson edhe çështjen e mbështetjes së dy vendeve për integrimin e Kosovës në strukturat euroatlantike, theksoi mëtej ministri i Mbrojtjes së Kosovës. Maqedonci gjithashtu u shpreh se ky dokument hap rrugë edhe për bashkëpunime të ndryshme në fusha të tjera për të përballur me kërcënimet moderne siç janë ato hibride. E vlerësoi këtë marrëveshje si një angazhim të përbashkët që ndodhi shpesh në rajon. Kemi një deklaratë ndër të para që është bërë në fushën trilaterale dhe që hap rrugë për vende të tjera që t'i bashkëngjiten kësaj nisme për paqe, stabilitet dhe më shumë siguri, nënvizoi Maqedonci. Ky zhvillim strategjik duket se pasqyron aleancën e ngushtë që kanë tri shtetet, të lidhura kështu nga historia, sakrificat për liri dhe një vizion i përbashkët për një ardhmë të sigurt në rajon. Kemi një vlerësim të përbashkët të kërcënimeve në një mjedis sigurie të brisht. Në këtë kontekst, angazhimi im për zhvillimin e kapaciteteve tona mbrojtëseshme i fortë se kur, theksoi ministri i Mbrojtjes së Shqipërisë Piro Vengu. Gjithashtu, ai nënvizoi se Shqipëria dhe Kroacia do të punojnë ngushtësisht për unifikimin e qëndrimeve politike në mbështetje të aspiratave të qytetarëve të Kosovës për integrim të plot në strukturat rajonale dhe euroatlantike. Ndërkohë, ministrat Anušić dhe Maqedonci e vlerësuan këtë marrëveshje si hap të rëndësishëm për forcimin e sigurisë dhe stabilitetit në rajon, përballë rrezikeve dhe sfidave të përbashkëta.